Na si pak bën shpenzimet administrative që ka vet. Në çfarë mase duhet të paguajnë qytetarët apo të punësuarit në mënyrë që të kenë një pension? Kjo është përgjigje më thjeshtë, sa më shumë aq më mirë. Dhe por me siguri se cili prej tyre i llogarit mirë parat për të shkuar deri në fund muajit nëse janë. Ato që i tepërojnë më mos i lënë sikursime, por t'i lënë te skema e pensioneve sepse janë duhet të ketë ka të ardhura më shumë se sa atje. Sot interesat të banka janë shumë të ulta, efektivisht, ndërsa, po t'i futësh në skem, kur ajo njëta bankë ka edhe ka kontributet, ka skema vullnetare, ka edhe depozitat. Te depozitat me 0,1%, këte mund të marrësh edhe 3%. Ju na dhatë disa mënyra se si mund të rishikohet skema e pensioneve, në fakt do të ndodhë një gjë e tillë pikërisht edhe mendimin e Bankës Botërore dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar që të rishikohet skema e pensioneve. Ju folët për gjithë përfshirjen, sa më shumë përfshirje të qytetarëve në skemën e pensionit, faktën si kontribues. Të tjera element që ju mund të adresoni pikërisht në këtë bised, ndoshta edhe që të bëhen pjesë skemës së re pas rishikimit? Po, ato që i thash, sepse vetë shtetin të gjithë ata të cilët i ka me shërbimet detyrushme në vetë vete, u paguan kontributet. Pasandaj, zgjerimi që thash mund bëhet ke studentët, por në sot kemi shumë pensionistë, Biles, po të shikojmë këto kompanit, firmat, subjektet e sigurityve, që janë pothuajse të gjithë pensionistën. Dhe herë deklarohen, herë nuk deklarohen. Të gjithë këta duhet të deklarohen. Dhe në që se deklarohet, edhe a i është interesuar, sepse do të marri diçka nga këtë kontribut, por edhe skema e sigurime e shëqërore vjen duke u rritur edhe duke u favorizuar në këtë mes. Por ajo që unë këmë gullë shumë, dhe kam pasur të mendim që herët, vetë, që ne studentit që punojnë, ne duhet i lidhim me pa tjetër me skemën e sigurimeve shoqërore. Pra kjo është... Sepse kemi një masë shumë të madhe. Kjo është sugjerimi juaj kryesor. Mbetemi pak edhe tek pensionet që nuk përfshin vetëm shqiptarët brenda Shqipërisë, por edhe duke ushtrirë në vendet ndryshme të botës, që tashmë kemi me disa vende edhe marrëveshje, por së fundmi edhe me Italinë. Sa do të thënë se janë këto marrëveshje që po firmos shteti shqiptar me vendet huaja për të ndihmuar qytetarët që të marrin sa më shumë para në moshën e pensionit? Në pakt të gjitha marrëveshjet që bëhen në fushën e sigurimeve shoqërore nuk ndihmohen, po marrin atë që kanë derdhur. Patjetër. Sepse në qoftë Shqipëria ka 15 vjet, vjetërsi që të marrësh pension. Edhe Italia e ka 15. Po. Në qoftë një pensionist ka 10 vjet në Shqipëri, 10 vjet në Itali, deri tash nuk merrte fare pension. Pra nuk përmbush kushtet as në Shqipëri, as në Itali për të marrë. Ishte me zero. Ndërsa tash ti, duke u bërë marrëveshje, dhe e ka 10 vjet në Itali, 10 vjet në Shqipëri, do të marrë pension, sepse ai e ka mbushur të drejtën për të marrë pension mbi 15 vjet e ka 20 vjet. Por do të marrë një pension të reduktuar për 10 vjet në Itali dhe për 10 vjet në Shqipëri. Dhe këto i bashkon edhe merr një pension të... E qartë, po në kushtet e rritjes kësaj periudës që ne duhet jemi të punësuar, pra të viteve të punës për të dalë në pension, mund të ketë ndikim drejt për drejt të ata, apo vetëm të qytetarët shqiptarë? Po, në pakt, kjo e rritje moshës pensionit, edhe rritje e vjetërsis, është bërë një qikë të shimë gati-gati po bëtë globale. Kote punit po të shikojmë që gjitha shtetet ka një tendencë për të rritur. Miles eksperiencën e pa më vitin që shkojmë në Francë, që një rritje jo forte madhe bësh,